mami më sërë dhe të një videre për gaming. Sot kena me lukë YouTubers live edhe kena me bo pjesën e tretë. Presa njërë PC to shop, është foli njerë me këta. Tung. Go to shopping. Present detection store. Qysh? Press on the decoration. Idea wasn't accept. Trash bin. Plejta që tanë green carpet s'pon vynë, well with s'pon vynë as posteri, photo framers s'pon vynë, red carpet, fan, alarm clock, fan. Kështë të përblej. Okej, del. Okej, shkojnë shkollë, se dhëna me shku dyhen shkollë. Shkoj edhe njerë në shkollë, se dyhera kam thot me shku në shkollë. Searching for love. Me kërku për dashuri. What? Back to school. Searching for love. What? Work, që këtë punoj për 6 orë. Eat. Që ja frizin plot, ej. Qa kja? Nëjse. Me kërku për dashuri. Friends. Alisa. Invite. Ah, no. Ku me gjithë më re. A përpët. Hajde të bojna një
Spaska, Yapoche, Eleche. Yavaş bak. Kamera, titoli, Elekia, render, accept. Niçin startmet recording public video? You browse the internet. Fix it. Shkoplej njerë ta një ha a buk. Shko ha buk se s'ko heq. Kam hit pa buk. Searching for love. Spedidja më qiton pse po më thot searching for love. 4 orë për shkaj këpunaj. Not the dollar, not 3. 117, 130 views-a, 6 like-a, 2 dislike-a, 8 like-a, ok. Ai që kanë shkoll, në shta mundet me bo nej sen, që po thot të searching for love. Kërko për dashnor, ose dashuri, dashur. Hajt, go të shopping veç pak. Idea. Kur gjo, jo. All consoles game. Honey Play Studios. Pe martë, pe bli që tanë. Edhe pse më shkujnë kejtë parët. Dhe qka të mdo dolar më kanë me të pani, shkoj punoj edhe i bëj. Cloth shop. Okej, në regull. Tashtë po prit mi djemë deri sa 18 like-a, 3 dislike-a. Që në karë konzola. Ta shkojmë go të shopping e tablina një loj për stonin esh, së zonin ishi ka kjo. PC. A, s'kom pare. Në okej. Flej. Nimi e 620 like-a, 3 dislike-a. Eat. Okay. Haydi be mam. Okej. Ishtu. Okej. Ha. Kusho kjo. $26. Merdhen paret pi viewsav. Jo ma qishtu. Miriam. Go to event. A jena të shku tash në disko.
Jo, në kinema ku kem. Që këtu kartës. Su mi me këshyru këtu, ku të shkojnë shpitëra me këshyru. A i ti foli saj qikës. Talk about money. Okej, okay. Shkoj të foli me qëta... O, nalë, uej! Hello, I'm Armanda. I hope the content clauses are not inadvertent for our agreement. Që më në me bu vetës ku gjam. A që këti foli. Jo. A që staj. Si profil. Ok, talk about a row. Eke, eke. Ok. Së është e knasht heq. Talk about money. Ah, oh, no. Sorry, sorry. Ta mushi dhe info. Pops, talk about film. A ka qef? Që e tash është e lumë tërkje me mu. Hajde apet, hajde... Muzik, ti foli për muzik, se mara kanë vojzat për muzik me foli. A, jo! No, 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 më falj. Po do fka me shku me bu foto. Okej. Tash me do me shku mrena me kshu filmin. Okej, okay, tash vjen edhe kjo. Shu që jam. Go back home. Shtë gjerë ato e kështë filmin të me thonë, okej. Okay. Zgjat pak si shumë filmit me këshyrë. Ko ka ftoft koha këtu në loj. A do të mi këshyrë shto sekunda, dhe sa shkana që shështë. A, 12 shkurt ko ka. 12 shkurt këtu, këtu. Këtu është 19 shkurt jem. Jo këtë se di kur kini me po. Në shta në fund shkurt të ku pedi. Në mars, së pedi se kur i qes në barët kur... Kur e qes vidan. Ok, that's a note, I'm leaving, ok. E ta këshimi shto shana ka nërë.
Kurcalayacağım. Neyse. Taşlı parting. Meşgul parti. Back to school. Okey, çabuşayın şkolmeni her. Ja, wij passen dat dit dat je komt er kom eens kom school toen doei. Dat is niet een school. Parting, met schoen party. Wat juist. Met vierne ik kan. Tja. Kjell kru. Oké. Okay. Tasht. Parting, me shkun party për të thirë në i kanë të këshilja po vjena joa. Ta thirë që tanë. Qatë. Që pi shkruj. Friends. Corina dhe Isabella s'ko ka t'knash në heq. Invite. I want to be alone right now, please don't bother me. Po pse bre? S'ko kna i mirë po mdokët me njerë zeqone. Qish pesho. Po nejse. Po shkojna me punu. 4 orë. Punojna e ta blina një lojtje. Ta lynë ta blina një lojtë për konzol. Që kjo searching for love, s'pe di që ishme bo që ta ishme kry. Edhe njerë po shkojnë pun. 4 orë prap. As kam shumë asë, do të me orë tash me flejt me njerë. Pesëm në qëkort. Shkoj të flej se vesë asë në ka morë gjumi. Shkoj të hobok. Go to shopping. Amazing. Amazon. Shtrejta më lojnat ku kanë. Ku kanë lojnat e shtrejta për Sony bre. Qëto në blejta. Êshtë let nga vjen ma shpejt. Qështo. New gaming video. Match it loy. Match it to the name of sheet. A sheet a menier. Let's start a loy. The gameplay, pia boy. Niche ne paska kët energjin. Start recording. Next. Wow. Nervozen. Funny.
up at funny. Finished recording. Shkoj editoje. Qiton. Edhe veç pak. Qiton. Qiton. Dhe qiton. Edhe se sa është editimi e që mirë. Okay. Qëto? Se mëre. Nëjse. Delta 2, se kena bo qëtë video sot heq. O! Oh. Po më bërtet mami. Postohet që kjo. Okej, pja fosë me gjumë. Shkoj të halbuk. Okej, 4 like, a një dislike. Okej, oh, t'ja kthej komentin. Want to go the movies. Që e vajzda kur po vjen, po arrej me fol me ta. 26 like, a? 28, okej, po hec mirë. Okej, djema, ma me menja se ju ka pëlqy kjo video, mos harroni me bo like, share, comment, subscribe, shihemi video në tjetër, tong tong.